Historitë vazhdojnë, janë historitë e Terezinës. Nuk besoj që do të mbarojë ndonjëherë Terezina së treguar ja, histori me shumë pasion kur, për familjen e saj dhe për veprën. Po me ne janë bashkuar edhe dy zonja të tjera, është Eleni Laperi që është studiuese, mirëse erdhe zonja Laperi dhe Suzana Varvarica, po kështu studiuese artit, mirëse erdhe zonja Varvarica. Të dyja zonjat janë marrë për një kohë të gjatë të karrierës së tyre me studimin edhe të veprës Koli Dromenos dhe sigurisht kanë shumë për të na thënë, pavarësisht se nuk besoj do ta mjaftoj kohë në dispozicion. Zonja Laperi, sa vite duke studiuar Koli Dromenon? Unë në fakt, i Dromena është pjesë e një studimi që po bëj për artin shqiptar deri në 45-ën dhe ashtu kam filluar ta zbuloj disa gjëra në krim. Ke zbuluar diçka të re, mbreslënse, impresionuese, që mbase publiku jo, po edhe studiuesit nuk e din? Kam zbuluar, unë shikoj gjërat të tjera në veprat e Dromenos, i shikoj ndryshe nga të tjerët. Për shumë motrën tone që diskutohet gjithmonë që është portreti një grue të ndrojtur që mbulohet nga frika. E ke zbuluar dot misterin si pas Elenit? Mister, jo, për mua mister nuk është, po kur lexon që Antonia me Kolën janë rritur nga një nën që ishte një grua e qeshur, një grua që i mësoj të ishin të shoqërueshëm. Antonia këndonte në festat familjare dhe në dasmat. Ajo nuk mund të kishte frikë nga buri. Më thënë, ai nuk është një gjest drojtje, një gjest frike, sepse ka hapur derën dhe ka hyrë i shoqit, dhe kjo nga frika mbulon fytyrën. Ai më shumë është një gjest joshjeje, ajo është një grua e bukur, dhe ai është një gjest instiktiv, është joshje. Unë kështu e shikoj motrën tone. Edhe unë kështu e mendoj. Se kështu e shikoj motrën tone. Edhe unë kështu e shikoj, ku e ke motrën tone. Ka të drejtë, Leni, ka disa lloj mënyra si lexohet Mona Liza shqiptare. Dhe kjo vjen nga kërkesa që ka studiuesi për të parë një imazh. Mendoj që Leni ka drejtë dhe nuk mendoj asun që duhet të jetë e para njerë janë një familje katolike, nuk ka pse gruaja t'i mbulojë burit edhe t'ket droje. Mund ket droje emocionale, që është një gjë krejt tjetër dhe është tjetër ashtu si që perceptojnë ose e tregojnë që ajo po i mbulohet burit, nuk ka asnjë arsye. Jo, është gati një gjest për mendimin tim shumë elegant, shumë i ndjeshëm i një gruaje, siç thotë Deleni, që këndonte në përdasma dhe që pret burin e saj. Ose mund të jetë edhe një trill i vet artistit. Kto ka shumë gjë të bazuara. Koli Dromeno ka dashur ta tregoj kështu, po pse ka dashur ta tregoj kështu? Motrën e vet për të cilën siç na shpjegoi edhe Terezina ka pasur një dhimbje shumë të madhe për të. Oh. Ajo dhimbje nuk e di, sepse ai nuk e ka lënë të shkruar dhe kur nuk e lënë të shkruar edhe Leonardo da Vinci që ka shkruar ai shumë për veprën e tij, prapse prap Mona Lisa është një mister. Se nuk dihet pse a ka qenë modeli vërtet, ajo buzqeshje ka bërë ve Da Vinci, apo është buzqeshja e Mona Lizës. Edhe kjo e motrës tonë, dërisa i nuk ka lënë që të shkruar, nuk dihet, ne mund të flasim vetëm për atë që shikojmë. Që ajo është një grua shkodrane katolike, që duket që është nga një familje e mirë, sepse dhe duart e saj janë të mbajtura mirë, janë duart të bukura, pra të regon një grua që e trajtojnë mirë në familje, plus të mendosh se ajo ka pasur një burrë që ka qenë mësonjës në familjen e Dromenove, ka qenë mësonjësi i Kolës, ishte italian, pra vinte nga një shoqëri, shumë e zhvilluar se shoqëria, se mentaliteti i Shkodrës. E si që thash, familja e Dromenove, që ishte një familje e kulturuar, me një baba që punonte, që kishte një tavolin mbushur me vizatime, atje Kola ku mori nxitjen e parë. Nxitjen e parë për vizatimet. Arsen Dromeno dhe kishte këto dy fëmijët. Antonetën, që ishte më e madhe, edhe Kola. Kështu që ajo ka hyrë në historinë e artit shqiptar si vepra e parë realiste. Dhe është gjë shumë e bukur sepse ka hyrë portreti një gruaje, po për më tepër ka hyrë portreti i motrës. Nuk është një bashkëshorte, nuk është një mbretresh, nuk është një zan prallash, nuk është një luftëtare imagjinare, nuk është një fisnike e mesjetës, është motra e një familje të thjeshtë shkodrane. Motra dhe që nda nga jeta ka qenë. Në mënyrë po, tragjike dhe shumë e re. Edhe për ta gëzu motrën,
Kola i premtoj që i vajzën e vogël do të abirëson të kë. Dhe kjo është gjyshja, pikërisht gjyshja ime, mor, nëna e nënës time. Edhe e Nikoletit. Edhe e Nikoletit edhe sigurisht e Flonjës si pasardhëse. E Flonjës. Është motra tone vepra më rëndësishme i Dromenos? Pse është vepra më rëndësishme i Dromenos? Mund tjetë edhe dasma. Mund tjetë edhe dasma, thotë Terezina. Po, mund tjetë edhe dasma shkodran. U mendoj që gjithë Koli Dromeno është shumë i rëndësishëm në historinë e artit shqiptar. Kështu që nuk mendoj ta ndaj vetë motrat tone veçane dhe pjesën tjetër, por natyrisht, duke parë që, si tek Mona Lisa që i thotë Eleni, që publiku një më shumë Mona Lisa se sa një dhe vepra tjera të Leonardos, po që të ndodhe dhe me Koli Dromenon. Motra tone njihet shumë, ka pas... Duhet jetë, ajo që pam pak përpara duhet ishte dasma shkodrane. Po, kjo është dy rrugët. Kjo është dy rrugët. Është një vepër shumë e rëndësishme Koli Dromenon. Kjo është nuk mund të anashkalohet, ne vjen ka subjekte të ndryshme, ka histori të ndryshme. Domethënë, por mendoj që për publikun shqiptar motra tone është një vepër shumë e rëndësishme, madje studios të ndryshëm, siç është dhe Eleni tani që nxjerr dhe po themi mendimet e veta, perceptimet e veta për ta parë ndryshe nga një pjesë tjetër e studiosëve shqiptar. Tregon që motra tone vërtet është e rëndësishme. Dhe e merr këtë, po themi këtë lloj vlerësimi, jo vetëm nga elita e studimit, por edhe nga njerëzve që e shijojnë dhe mendoj që është një vepër e rëndësishme, sepse aty si sot leni shef motrën tone që është motra artistit, por në fund fundit shef një kostumografi tepër të detajuar, shef një gjest të një gruaje, po themi në para viteve, po themi para shekullit 20. Shef një gruaj që ka një gjest të përcaktuar mjaft qartë, ka një vështrim, ka një histori, ka një ndjesi që vjen, para këti shekulli na bën që të krahasojmë me mënyrën e gjesteve dhe të qëndrimit të një nuseje në disa krajina të tjera, se më duket edhe si një nuse nga njerë, ekzistanca e motrës tone. Kështu që ka shumë për të thënë për motrën tone dhe mendoj që është e rëndësishme. Flonja, ti ke shkuar në një, domethënë çfarë ndjen kur je përballë motrës tone me gjithë këtë, në me thënë, ngarkesë të madhe, artistike që ajo ka, përfshi edhe diskutimet, studimet e shumë ta që janë bërë mbi të... Me mua ka qenë një ndjesi shumë interesante, sepse ka qenë më shumë kuriositeti për të njohur atë pjesën e familjes, ose çfarë është trashëgimia. Që me pikturën jam prezentuar në një formë shumë të pastër, të aspekt, edhe përsa i përket historive ose pjesës teknike, duke patur parasysh edhe familjen dhe mënyrën se si jemi rritur, jam absolutisht i njëjtit mendim që ka qenë një grua e lirë dhe ato tregon edhe pjesa e momentit të hijeshjes, e portretit të portretit të gjestit që bën. Një artist kaq dimensional, unë përmenda disa gjëra në fillim, po mbas është nevoja ti ripërmend prapë arkitekt. Me thënë, themi Lucy, dhe ridiku kinematografist në vidin 1919, në Mosgabojnë, Zion Laperin, nga doli kjo artist. Me thënë, me një shkollim dhe ridiku të diskutushëm për një reze kaq të gjerë artistike, sa që kishte brënda shpirtit a i njeri. Pa i vinte nga një familje me tradit, nga parga, kja dhe gjëgjëlarët e ti, nuk kanë qenë njerës do si do. Do me thënë, rënjët janë shumë më të tela. Një talin që ka bërë kola vetë, muzikën e kam përfitu atje, kupto. I binte violinjet shumë bukë, në ahengjët shkodranë, e vërtet në ahengjët shkodranë. Edhe trombonit i binte. Urdra? Edhe trombonit. Edhe trombonit i binte, e ka s'ka marit aty, në fakt. Nuk me zi po pres të them ato dy gjëre. Do t'i thuash, do me thënë, ja të mbaroj, zonja Laperi, atë... Do me thënë, a i vjen nga një familje me kulturë, nga një familje me tradita, nga njerëz, a i ka pasur në familjen e ti në paraarsit dhe në gjëgjallarë të babaj të ti, ka pasur njerëz që mereshin me gjuhën, që bënin piktur, një ikone familjes, është akoma në kishën e matë. Dhe me thënë, a i nuk vjen nga një familje kotë, plus i ati ti... Nuk lindi u bë rastësisht. Jo, nuk bëhet rastësisht. Në kishë të madhe ka punu, ka vendor në një piktur morale të bukur shumë, është duke vrat djallin, do me thënë lufta e së mirës me të keqen. E shkulturë, po, që e natë, shënhili. San Michele. Shënhili. Po, plus pastaj, Arseni, babajti, sa po erdhin Shkodër, u lidh me intelektual, filloj të ledzoj,
Dhe me njëherë, shoqëria shkodrane, njerëzit, elita e shkodrës e pranoj në gjirin e vetë, i dharë nuse. Dhe më thënë, Valta e familjes më të mirë në Shkodër, Cina Muzhani dhe më e bukur dhe më e... U bë gruaja ti. Jo, them për gruan e Arsenit. A, Roza, ishte Roza. Nënën e... Ishte Roza, dhe jo. Shtu që aji, këta dy fëmi kanë lindur dhe Kola ka lindur në një familje që nuk ishte një familje do si do. Nuk erdi në Shkodër Arsenit të hapte një dyqan qikrimash. Po, bëri, filloj të bënte projekte arkitekturore, filloj të lexonte libra. Dhe kështu që ai djali vogël u rrit afër në studion e një babai që punonte, që vizatonte, skiconte. Dhe kjo ishte shkolla më e mirë dhe më e rëndësishme për ta, përveç genit pandiskutueshëm. Ishte një grua e qeshur, një grua që ju dha shumë mirësi, ju dha shumë aftësi për të qenë të komunikueshëm me të tjerët. Dhe pastaj, se si babai ti e lidhi me Pjetër Marubin, me italianin që kishte ardhur në Shkodër. Ashtë ma e vonshme. Po, jo, ka qenë rreth 15, jo 15, më i vogël ka qenë kur e ka çu te Marubi. Për ti, tek, tamam, te Marubi, për ta mësu. Te Keli. Dhe një gazetar që ka bërë një artikull për Marubët, thot një gjë shumë të bugur. Në Shqipëri, para se të vinte piktura e rilindjes, erdi Pjetër Marubi. Dhe Shqipëria ka pasur të gjë që veçan nga vëndet e tjera, nga zhvillimi artit në vëndet e tjera. Në rrasin në vëndet e tjera, lindi fotografia dhe unë bështet mbi pikturën, që ishte më përpara. Tu lindi piktura? Të këtu lindi erdi fotografia përpara, dhe piktura shqiptare. Piktura realiste shqiptare. Është mbështetur në fotografin. Absolutisht. Shiko, ka fotografi të Koli Dromenos. Më thënë që ne i pam pak për para, mbase nuk kemi pasur rastin herë tjetër në program t'i analizojmë, deri diku kam parë disa artikuj që i kanë dzirë në pasi, po themi, një gjë që duhet marri qëndrën e vëmëndjes, në mbase i ka ardhur koha ta analizohet, edhe të flitet për të, aq shumë sa që mund t'jetë folur për veprat e pikturës si motrat tone, apo dasma shkodrane, edhe plakun nga postriba që më tregoj Terezina historin pak për para. Kam ide se për Koli Dromenon... Janë shumë të arritura, shumë moderna të fotografi? Këto ka një qëllim të caktuar që janë bërë. Para nuk janë, edhe duket si kur janë kritë ndryshe nga qëndrimi ose poza që shkon të dikush... Ja plakon nga postriba. Kësh plakon nga postriba. Për të ndetë... Po flasin për fotografi tani. Për të marrë një foto të përcaktuar dhe një ditë të shenjë të tyre për shumë në ditë lindje, ose në dasma, por edhe në vdekje që janë bërë. Ndërsa fotot e Koli Dromenos, për mendimin tim, kanë një karakter krejt tjetër, edhe lidhem atje me Lenin, që Koli Dromeno foton e përdori për të shkuar tek piktura. Dhe kjo është shumë rëndësishme, është gati një përmbysje e historisë, a artit, të zhvillimit, të fotografisë në vëndet të tjera. E rjedhës normali që kishë njërë dhe vitani. Dhe kjo e bën Koli Dromenon krejt të ndryshëm dhe jep një vlerë krejt veçan, madje unike, nga fotografet e tjera. Dhe sidomos në Për dy rrugët, ku u bë një ekspozit mjaft interesante në muzeun Marubi, pam se si Koli Dromeno fotografonte me gjeste dhe me akte gati dramatike atë çka do ta pikturonte në dy rrugët, në dy rrugët. Edhe në tablo të veçanta. Nuk do të mjafton të gjithkoha për të folur për Koli Dromenën, për veprat ati për t'i analizuar detaj mbas detaj, për Flonjën kisha absolutisht shumë pyetje, sa e madhe shkrenaria, a është, po themi, e pashmangshme të thua është të gjithë njerëzve, e din apo nuk e din, se qfar familje i përket të me të, se stërmbesa e kujtje. Kjo është dhe gjëja më interesante të këne, sepse veti mat ishte i pari që nuk donte të përfaqësohej nga kjo gjë. Sidomos në pjesën e artit, ai nuk para na fliste për historinë. Dhe për mua idulli është i mat, po normalisht po ka ardhur pjesa e trashëgimisë. E din njerëzit e tu të afërt koleg, po themi? Këtë lidhje? Shumë pak e flas edhe unë. Kështu që sot është hera e parë madje që bëhet kështu publike në këtë. Do të mi tregosh ato historinë që mos të të ngelet me rak? Pa, me që jemi në fund. Se do të më ngelet me rak. Kujtova se do të gjesha këtu në formë pytje. Po e fem... Ja ma thuaj. Qfar tre këndshi universal jetë, dashuri, vdekje, është i pashmangshëm për gjdo njeri.
Kështu që dhe Kolind Romero, kushdo që tishte, cili do që tishte personaliteti ti, do t'i nështrosh ti tre këndshin. Edhe i vjen një kohë që ky ka nevoj që të komunikoj me cinin për të lënë disa amanete. Dhe aji amanet që mu me duket shumë i çuditshëm, mu edhe shumë njerëzve të tjerë që shumë pak veta që e din, është ky. Që asnjë nga personat e shënuar në fletore që e kam fshehur në këtë vend, nuk duhet të përgjigjen për çfarë shkruhet aty, dhe mundësisht ta zhdukësh atë fletoren e borxheve. Të borxheve që njerëzit i kishin, ati. Dhe këtu, ai del tamam një figurë për të cilin ne duhet të krenojmë. Absolutisht, në dimensionin si artist mund të diskutojmë pa fund, por këtë dimensionin si njeri, në me thëmë vetëm Terezina mund të najtregon të këtë dimension, ka jo që bukëm në përmjet të rëbëtimeve. Jo vetëm këtë, po kam një tjetë edhe më të fuqishëm, po dhe këj një herë është një qudi e madhe, sepse u habitën të gjithë parefisi, njerëzit, fëmijët e Orsolinës të gjithë, si ka mundësi që aty janë të shkruar borxhe të mdhaja, dhe ne mund të na hyshin në punë për shumë gjëra kështu. Si t'i zhdukim, si t'i fshim. Ne, ju do t'i fshini dhe në qoftë të ato vinë. Mund t'jene edhe njerëz më njohës që mund të qfaqë. Vinë të kthejnë borgjin vetë. Të kthejnë borgjin vetë. Ju nuk do t'i pranoni se është amaneti im i fundit. Dhe Cina që vuri vetëm edhe tha që unë amanetin e Kolës, që kam të vetmi njeri që kam dashuru me gjithë shpirt në jetën time, unë nuk e shkelë. Dhe kështu që siç deshi Kola u bën gjithë jetën, derisa ka arrit ta maj mend dhe unë. E kuptoj, ta dëgjosh edhe ti të treguar historinë mbas historie. Ka shumë kështu tilla. Absolutisht. Si duhet të tregoj edhe këtë gjën tjetër, që ky ishte gjyshi Kola, që arriti Orsolinën me të gjitha të mirat, edhe deri sa gjeti dhe burin më të zgjedhur të familjes Çoba, Luigjin, që ishte drejtori i zyrës e pyjeve në bashki. Kola shkonte për të bërë portretin e një harapit, që i thoshin këta harapi beledijes. Beledije të qilë do thotë qeveri. Edhe këj ishte roja e bashkis dhe Kola si përkjo këshu si portret dhe si diçka e veçantë, edhe i bërë këtë portretin, gjo më të bukur s'kisha pa në herë, a i portret duke si kur flitë, si kur komunikon të me ty në gjdo sekundë. Kam bërë të përshkruj, harapin, mund të ishte 80 me... Ku qëndronë qelësi i kësa historie që më tregove, që po më tregon tani në fundë? Qelësi i kësa historie që ndronë në dashuri që kishte Kola dhe respektin për njerëzit, ishte altruist, i shkallë dhe së pashë. Këte më të pëmë të pa frikë fare. Falenderoj shumë që erdhe. Jo, nuk e kam... S'ke mbaruar? Jo, kam... Si do t'ja bëj, do më dhëmë që ti të mikësh nga studio pa me raqe. Pa me raqe. Por nuk do më mjaftoj program. Shiko, atëhere, Martesa Orsolinës me Luigjin, nga Martesa lindën 6 fëmijë, 4 gosë, 5 gosa edhe... Jo, 4 gosa dhe 2 djemë, 2 dajat e mi dhe 3 teze dhe nëna. Ishin tëtë fëmijët e Orsolinës. Nëna, kjo, e bjem, gjyshja ime e bjem, që? Po, tamë. Gjyshja ime që u martua me Luigj Çopën, që loj pa fatë dhe ajo, sepse gjyshi ishte në gjak, ishte koha gjak marje sa të edhe, edhe ishte në gjak dhe kur e vran gjyshi, mbeti, dhe me thënë, ndoqi gjyshën ti me njeti fati në nësë vetë, që me t'i këshu, dhe Kola për sëri doli për Zotë. Ishte altruiste i pa dë gjuar. Nuk e kisha fjallën këtu, por Kola bërë një gjest fisnik të pa dë gjuar dhe në atë kohë, që vuri vetëm që gjakoj Luigj Çopës nuk do të meret. Nuk do të meret. Që në atë kohë mund të dukej deri diku e pa konceptushme. Deri diku e pa konceptushme dhe Kola nuk pati frikë fare, se e venë për para kanonën nuk pëti fare. Ose dhe familja Arsenit kështë arë për këtë qëllim, nga një gjakmarje në... Që që a ju donte që të vazhdonte edhe familja të vuante akoma. Terezina, do të vazhdojmë historinë, edhe pas i të ndajemi me publikun, sepse sigurisht do të ketë publicitet, unë jam e detyruar të presë edhe një personazh tjetër pas pak, që shkojmë me njerë në publicitet. Unë si me rakë,
Të falenderoj shumë që ishe me mua. Ti me raqet e tua, i hoqe. Falenderit Flonja, falenderit zonja Leperi, falenderit zonja Varvarica. Kthehemi shpejt për pak. Përshëndetje gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.